Ajo se çka rrjeti gravet Kosovës ofron për viktimat të dhunës në familje, në përgjithësi për viktimat të dhunës në baza gjinore, është që ofron monitorim falas në gjykata, kemi avokat i cili përfaqëson viktimat të dhunës në familje në institucionet kompetente, bën shkresa pa di lënda të tjera të cilat janë të nevojshme. Në të njëjtën anë kemi edhe këshillim ligjor falas që ne e ofrojmë. Përveç kësaj, rrjeti gravet Kosovës është në teren gjatë gjithë kohës, është në kontakt të ngushtë me shumë gra dhe shumë vajza, të cilat informojnë ato për të drejtat e tyre, edhe ku ato munden me kërku ndihmë. Padyshim që një viktimë e tillë paraforsisht ka qenë viktimë dhunës për 10 vite me radhë. Ajo ka duruar me një ambient të tillë për shkak që kërcënimet e dhunuesve janë kogja të forta në Kosovë. Përveç kësaj vjen cekë që edhe shumë prej dhunuesve kanë persona të njohshëm në institucionet tona dhe prandaj edhe trajtimi i lëndës dhe raportimi është pak më i sikletshëm për shkak që viktima konstant është duke u kërcënu prej dhunuesi që dhe nëse raporton dhunën në institucionet kompetente, unë i kam personat e me atje, nuk i kushka, nuk i qka ban, përveç kësaj vlen cekët që kur një grua është viktime dhunës në familja, e ka pësu edhe dhunë ekonomike fillimisht, edhe nuk është e pavarur ekonomikisht, nuk ka as shtëpi, nuk ka as pronë, nuk ka as punë dhe nuk ka as pagë. Kështu që raportimi është kogja i vështirë në raste të tilla për shkak që personi në fjalë nuk e shenin mbështetje se ku më shku. Dhuna në familje e shkakton probleme të ndryshme varësisht për individëve dhe varësisht qysh e manifestohet tek individët. E jo domosdoshmërisht kalon në depresion, por arrin me shkaktu edhe varësi emocionale, varësi alkolike, lidhje, abuzime me droga e të tjera. Zgjedhja e ëndrave të një personi dhe lufta për realizimin e ëndrave të një personi është zgjidhja më e mirë për të tejkaluar apo për mos pasur depresion, pasi që njerëzit në ditët e sotshme kanë harruar ëndrat, kanë harruar idealet dhe kanë harruar gjërat më të çmueshme që ata i frymëzojnë. Dhe kalimi në një jetë monotone, të ditë përditshme dhe robotike është një ndër arsyet pse njerëzit kalojnë në depresion, humbja motivit dhe humbja e shpresës për jetën. Njëra ndër problematikat në ditët e sotme ku përballen gratë është edhe mungesa e informimit për një trajtim adekuat, pra si që në shumicën e rasteve kur gratë dhënohen, një ndër format e zgjidhjes të problemeve është komunikimi me familjarët apo me nënat e tyre, të cilat kanë pasur ndoshta edhe dhunë familje dhe mentaliteti maskulist edhe ideja që nevojitet me qëndru në familje apo në një martesë përderisa janë të martuar shkaku i mos humbjes së fëmijëve, vazhdojnë me pas një jetë të dhunshme.